Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Jutçkare Deutschland. Präpositionen auf die Frage wo. Auf, an, in, über, zwischen, unter. Auf die Frage wo antworten alle Präpositionen immer in Dativ. Përgjigja e pyetjes wo ndodhet gjithmonë në dativ. Pra emri që shoqëron para fjalës ndodhet gjithmonë në dativ. Dativ në gjuhën shqipe është forma dhanore e foljes. Beispiel: Wo wohnen Sie? Ich wohne in Köln. Ku banoni ju? Unë banoj në Köln. Çfarë kuptimi ka secila nga parafjalët? Parafjala in përkthehet në brendësi të diçkaje. Beispiel: Wo ist Tom gerade? Tom schwimmt im See. In plus dem gleich im. Pra, Tom po në ton në liqen. Wo? Dativ. Im. Tom liegt noch im Bett. Der Hund liegt im Wohnzimmer. Tom ndodhet në krevat, qeni ndodhet në dhomën e ndenjes. Ich werde morgen in Berlin sein. Unë do të jem nesër në Berlin. Tom arbeitet in Hamburg. Tom punon në Hamburg. Parafjala an tregon që ndodhemi në afërsi të diçkaje. Beispiel: Der Wald liegt an dem See. Pylli ndodhet në afërsi të liqenit. Për të kuptuar më mirë ndryshimin midis an dhe in, do të analizojmë këto dy fjali. Das Auto fährt an einen See. Das Auto ist in den See gefahren. Fjalia e parë tregon që makina po udhëton në afërsi të një liçeni. Ndërsa fjalia e dytë do të thotë që makina ka rënë në liçen. Pra nëse ne në vend të an përdorim in, i ndryshojmë komplet kuptimin fjalis.
Parafjala auf përkthehet mbi diçka. Wo ist mein Handy? Dein Handy liegt auf dem Tisch. Pra, celulari ndodhet mbi tavolinë. Parafjala über përkthehet gjithashtu mbi. Cili është ndryshimi midis über dhe auf? Auf përdoret kur sendi për të cilin po flasim e prek sipërfaqen në të cilën ndodhet. Ndërsa über përdoret kur ndërmjet sendit dhe sipërfaqes kemi një hapësirë boshe. Për shembull, sendi rri varur mbi tavolinë pa e prekur atë. Die Lampe hängt über dem Tisch. Lampa qëndron varur mbi tavolinë, pra nuk e prek tavolinën. Die Lampe liegt auf dem Tisch. Lampa në këtë rast ndodhet mbi tavolinë, pra e prek sipërfaqen e tavolinës. Parafjala unter përkthehet poshtë. Der Hund liegt unter dem Schreibtisch. Qeni është shtrirë nën tryezë. Nebën përdoret kur ndodhemi në të majtë ose në të djathtë të një sendi ose personi. Tom hat neben mir auf dem Sofa Platz genommen. Tom ka zënë vend pranë mias në divan. Pra në të majtë ose në të djathtë të një personi. Parafjala for përkthehet para, përpara diçkaje. Tom stand eine Stunde vor der Tür. Tom qëndroi për një orë para derës. Parafjala hinter përkthehet pas mbrapa. Den ball findest du hinter dem busch. Topin mund ta gjesh prapa shkurreve. Parafjalat zwischen përkthehet midis. Das Kind liegt zwischen seiner Mutter und seinem Vater. Fëmia qëndron midis nënës dhe babait të tij.
noch etwas Zeit? Dann empfehlen wir euch unsere Social Media Kanäle für mehr Videos und andere interessante Inhalte. Genießen, teilen, abonnieren. Shumë faleminderit për shikimin. Nëse ju pëlqeu video, mos harroni të abononi në faqen tonë YouTube, si dhe mund të na ndiqni në komunitetin tonë Facebook. Jeni të lirë ta shpërndani videon miqve tuaj, të cilët janë duke mësuar gjermanisht. Në leksionin e ardhshëm, do të shpjegojmë parafjalët të cilat shoqërojnë pyetjen wohin. Ju faleminderit dhe mirë dëgjofshim në leksionin e ardhshëm.